ishte një kohë kur bota thoshte që librat shqip i kanë ngrënë bualli. Në ka gjëra për të cilat shqiptarët kanë nevojë, janë punët me themel dhe librat janë një punë me themel. Këto janë fjalët e Lumos Këndos ose Mitat Frashëri, emrin e të cilit mban çmimi kombëtar i bibliofilis, çmimi Lumos Këndo, që për vitin 2013, një çmimi dhënë me vonesë, në fakt nga Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë, i takoi shtëpisë botuese Princi, më sakt trilogjisë albanika të Arship Pipës, që pati fatin të njihet në Shqipëri, fatin e mirë apo të keq, pas një mungese të gjatë komunikimi vetëm pas viteve 90, për arsye që tashmë dihen për këtë autor. Dhe ky korpus letrar ne pak nga pak po na zbulohet nga kjo shtëpi botuese. Sot jemi me Irena Buzin, e cila është shpirti, si ta thuash, e shtëpisë botuese Princi, është ajo që ka tërhequr këtë çmim, dhënë me motivacionin botim i cili harmonizon vlerat estetike, vlerat intelektuale dhe ato bibliofilike. A gjen diçka të vërtetë te kjo që ka thënë vite përpara Lumos Këndo, që librat shqip i kanë ngrënë bualli? Gjej diçka të vërtetë, por ajo përpjekja për të mos i ngrënë bualli. Ndoshta e kundërshton paksa. Sa vjet u bë që Princi po ecën me këmbët e veta? U bë që nga 2005 dhe aktivitetin e kemi filluar kryesisht me veprën e Arship Pipës. E keni filluar me botime të vogla të Arship Pipës, mos gaboj, me shkrimet e tij kritike? Me kritikën, librin për Migjeni. E mandej kanë qenë përkthimet që janë bërë veprës ti në bashkëpunim me familjen. Megjithatë, ky botim është i veçantë nga gjithë të tjerët. Po, bëhet fjalë për një trilogji, bëhet fjalë për gjithë mendimin e ti mbi letërsinë shqiptare, mbi folklorin shqiptar, mbi veprën e Jeronim Deradës. Çfarë sfide ishte për ty edhe paraqitja grafike kësaj trilogjie? Ka qenë një sfidë e madhe njëherë sepse përmbledh brenda shumë element. Spari kam pas një përgjegjësi ndaj veprës Pipës, sepse ka qenë amaneti ti që ndër veprat që duhet të vinte me patjetër në gjuhën shqip ka qenë trilogjia albanika, e cila është një punë gati 12 vjeçare e profesor Pipës me një përvojtni shkencore që të bën të strukesh për egzigencën e saj, dhe kam parë dorëshkrimet e ti, libri i Burgut në letra cigare, ose libri skice një konceptim mbi jetën, ose letra të tjera fal familjes, fal zonjës në drejt Kalakulla. Po, vërtet, edhe libra me një përvoj jetësore shumë të veçantë, që kanë drejt për drejt gjurmën e autorit, gjurmën e jetës ti. Për këtë doja të flisja, duke parë edhe një lloj pjekurie time në artistike që në momentin që shoh diçka të shkruar, arri perceptoj individin që e ka shkruar nga profesioni im si artiste e arteve të aplikuara që merrem me pikturë dhe skulpturë. Irena, gjithmonë ka rëndësi ky kontakt me thelbin e autorit? Ka. Kur dizenjon kopertinat, këmishat e librave? Ka shumë rëndësi sepse te shkrimi është, për mua është shpirti i personit. Është pjesa që ka përbër problemin tim kryesor ose lidhjen time me atë pjesën e punës me dorë. Ti e shikon që dora ime tani po kalon vazhdimisht këtu sipër. Jo vetëm sepse kjo është shumë e lëmuar, siç mund të jenë shumë kopertina, por vërtet jep një ndjesi në disa prej botimeve të tua, botimeve të Princit, më saktë duhet ta theksoj që rrallë gjem përkthime. Janë autor shqiptar, janë autor që zbulohen për herë të parë në letërsinë shqipe, autor bashkohor. Dua të di për gjëra që mund të duken krejt të jashtë me Irena. Për shembull, pse keni zgjedhur të bardhën? Ashtu siç e sqaron dhe profesor Pipa, në botimin në Gjermani ka pasur disa futje në shtyp për shkak të defekteve teknike që bëheshin për simbolet e analizës metrike. Njëjtën vështirësi ka pasur edhe realizimi në shqip në përmjet ndihmës përkthyesit Primo Shllaku, Zotit Abdyrahim Mëftiu, edhe në përmjet rjedhës logike të vargut, kemi arritur që të kapim edhe gabime që janë bërë në realizimin teknik të projektit Gjerman. Është një lloj dizajni që edhe përshkruhet me fjalë tjera edhe si muret e qytetit Zotit, po që vjen një lloj thjeshtësie që ti thua që është shumë e thjeshtë
për të realizuar. Po, e bëj dhe unë, mirë po nuk e bën dot. Për shkak të një vrapin në shkretë të tirë që ti do të kapësh diçka, që ajo diçka të duket si formë, po në fakt është hije, është një lloj fryme që ikën vazhdimisht dhe në dorë të mbetit lëkura e saj e pajet. Kjo lloj natyre thjesie është. Kur i heq mishën tani arshipipës, do me thonë trilogjisë, është akoma më e bukur brendia. Ky material që është përdorur, do me thonë ju keni menduar gjatë edhe për këtë formë që do të kishte? Realizimi i librit njëherë është një sipërmarrje me shumë persona. Nuk varet krejtësisht nga unë, ajo dora përfundimtare mbetet e mjeshtrit të shtypshkronjës, cilët dua t'i falenderoj për punën që kanë bërë, e panë me shumë vëmendje dhe zgjodha këto ngjyra që prapë shkojnë atje tek ajo pjesa ime e që vinë nga shumë larg nga brendia jote. Po, vinë shumë larg. Parametrat i ka që ne u gjet një lloj cilësie letre që është nga më të shtrenjtat në treg me lidhje speciale dhe të gjitha këto për një botues shqiptar edhe për neve janë pak të vështira. Cili është efekti i parë sipas teje, me aq sa ke parë ti në këto 10 vjet përvojë me botimet? Efekti i parë që ka një lexues kur merr në dorë librin? Nuk e di, ne kemi botuar një lloj libri specifik që nuk parablihet nga shumë lexues. Dhe ai lloj lexuesi ndoshta edhe nuk ka fare nevojë për një kopertinë të mirë. Ndoshta ka nevojë thjesht për tekstin, mirë po unë jam përpjekur që ta kaloj pjesën e tekstit dhe ta shoh librin si një vepër arti. Më ka lodhur një çik si pjesë sepse është pak edhe pjesa ku lind kontradikta midis meje edhe miftarit, botuesit tjetër. Me çfarë ka të bëjnë thelb kjo kontradiktë? Po sepse nuk duhet të jetë një libër i bukur, duhet të jetë një libër i domosdoshëm. Edhe e bukura ngrihet mbi një kosto. Përveç kostos edhe duket si diçka si një bizhu e panevojshme. Ndërkohë që personalisht ka ikur jeta vetëm duke u marrë, duke u strukur tek gjithë gjërat e bukura që janë trashëgimi e njerëzimit, adhuroj për shembull manuskriptet e mesjetës. Këtu mund përmendje një nga kryeveprat e kaligrafisë perëndimore, The Book of Kells, cilën them nëse do kisha mundësi të imitoja në një lloj botimi të atij që ta bëja me dorë, ta bëja me vizatime, gjë që a ke pasur ti në familjen tënde një bibliotekë që të ka ushqyer këto shijet e para për librin? Prindrit e mi që në 45-ën, përkasin statistikave të përsekutuarve, të ishpronarve, i matë ka qenë mësues, dhe ajo pjesa e fëmijëris, ose marrëdhënia ime me librin, ka qenë jashtëzakonisht e fshehtë. Në një raft ku mbaja librat e shkollës, aty gjeja librin e Leonardo da Vinci-t dhe të Marie Curie-s, kurse pjesa tjetër e fshehtë e zbuluar prej meje pa dijen e prindërve. Në fakt Irena ti më pas do të studioje biznes apo jo? Të doja ta shtjelloja pak. Natyra ime ka qenë që të shikoja atë pjesën e strukur të shtëpisë të fshehtë që nuk ma tregonin prindrit. Ti ma të shikoja gjithmonë me një libër ndër të tjera, me një libër gjithmonë të veshur me një imazh, me një gazet ose me një revist. Por tre Stalinit. Po, që nuk e kam kuptuar asë njëherë se çfarë libri ka qenë. Vetëm se kam parë që ka pasur gjithmonë formula, skema, kurse pjesa tjetër e librave të fshehtë është zbuluar prej meje tek dollapi i rrobave. Pasi ikni që të gjithë nga shtëpia, ai ishte vendi ku unë strukesha, vinte një rrezik drite dhe tek ajo pjesa e errët gjithmonë të lexoja diçka. Kështu që pjesën e leximeve dhe të asaj bibliotekës që unë duhet të nxjerr gjithmonë e kam në një dollap të strukur që s'dua t'ja tregoj asnjëriu, as tim liri, as mëftarit. Po kur vjen konkretisht Irena puna për të hartuar fjala vjen një kopertinë si kjo e Romeo Çollakut, një nga autorët më të mirë sot bashkohor që kemi ne dhe përkthys mjafti Zoti.
Heshtjen duke gërmuar, është një vëllim e poezi që ju keni botuar, dhe e gjitha kjo, edhe fotografia është realizuar nga ty, kopertina gjithashtu është konceptuar nga ty, dhe mua më ka bërë përshtypje ky imazh që vjen shumë abstrakt. Tani është një bëhet fjalë për një varrez, kjo që ke fotografuar, po, kjo që është në kopertinë. Po, rastisi që në atë kohë që un kam përpunuar librin grafikisht, kam qenë pjesëmarrëse në një ekspeditë arkeologjike të drejtuar nga Etleva në Albani dhe ka qenë në Lezhë, varret mesitare në Kalan e Lezhës dhe kam fotografuar rreth gati 700 imazhe. Një ndër to ishte edhe kjo. Përkonte shumë me atë fashën e dritës, me një bim të voçkël të gjetur aty ke varri, është kjo bima këtu, këto fikat që ishin stolia i varri mashkullor. Do të thotë gjithë ky kërkim i shkëputur nga autori, nga Romeo. Po. Vetëm në kontakt me tekstin. Vetëm në kontakt me tekstin. Atëherë ja që dizajni nuk është thjesht një mbulesë. Jo, është si ajo smundja që ti ha të gjitha pjesët e brendshme të trupit dhe delin si përfaqe. Nuk është e jashtme. Dhe kur shikon diçka, shikon se çfarë ka ajo nën lëkurë. Kështu e trajtoi. Kur fola që parë si sfidë, kisha parasysh një sfidë shumë konkrete, siç është rasti i Zev Zorbës, një autor që ka shkruar deri në 90-ën, por nuk ka botuar asnjë varg deri atëherë dhe u zbulua për herë të parë me këtë botim buzë të ngrira në gaz. Po kur je para një botimi të këtij lloji, çfarë do bëj dizajneri grafik? Në fakt më lidhet me një njerëz kaq të tërhequr dhe kaq diskret gjatë gjithë jetës vet, Zev Zorba. Njëherë kjo është një lloj letërsie me cilën jam marrë që përkon shumë me jetën time. Unë kam të njëjtën strukje. Është një libër që është punuar për gati 2 vjet. Jam marrë me përsëri me letrat e Zorbës, me shkrimet e tij, mënyrën se si i ka hartuar ato në një libër fletore. Që është kjo këtu, faqja e parë, siç e ka lënë ai? Jo. Si që kanë dhe unë. Oh, ja, pas ka rritur qëllimit atëherë. Të mashtrosh bukur. Është ajo lidhja e shkrimit të dorës, me shkrimin të themi industrial. Kur shikon që libri duhet kalojnë në gjitha ato proceset që kanë bëjnë me makinën edhe me dorën e njeriu të cilin e përpunon atë. Mua më tremb teknologjia, tash dhe doja që të bëja një libër me dorë, edhe kur shikoj shënimet e edhe të Zorbës, edhe të profesor Pipës, Frederik Reshpes, të Muhamet Ademit, janë ato që... Autorë të gjithë këta? Janë ato autorë të zjedhër nga myftarë, se ka një njohje shumë të mirë për atë loj letërsie. Nga panajiri i fundit i librit, Irena, kam një përshtypje që në fakt e kam në përgjithësi për i panajireve. Sa herë vjen nëntori, nuk është vetëm rrëmuja, zhurma, zallamahia që krijohet. Është edhe një kaos vizual drejt për drejt për kopertinave. Aty shikon që shumtia është e shpalosur me të dy krahët. Një herë së pari libri është mall edhe shikohet edhe si objekt konsumi. Përveç kësaj, zhvillimet të paktën këto 25 vite në lidhje me votimet shqiptare ka qenë kaq i madh sa duket sikur ne kemi formalisht kemi një sublimim të etapave historike në lidhje qoftë me dizajnin, qoftë me votimin e librit. Jemi të ekspozuar përballë një teknologjie shumë të sofistikuar që vjen nga vende shumë më zhvilluara se sa ne. Dhe përveç se asaj lehtësisë për të vënë një kopertinë librit, është edhe fakti që merret kopertina e librit original kryesisht e përkthimet, merret kopertina e librit original, ndryshohet të dhënat e librit në gjuhën shqip dhe me kaq mbyllet cikli. Në këtë gjendje ku ka arritur kjo punë, s'ka të bëj vetëm me librin, por ka të bëj me gjithë zhvillimin e të themi të shoqërisë sonë në lidhje me atë çka është sot në skenën e zhvillimeve politike dhe ekonomike në botë. Nuk e quaj thjesht plagjatur. Janë disa botime që vërtet ja vlen të ndalesh, është Marubi i Zef Pacit, fotografia si ritual, gjithashtu e konceptuar prej teje, tjep ndjesin që vjen nga kohrat. Jam kujdesur për këtë, kopertina ka një montaj, të themi, fotografia originale nuk e ka këtë
krisjen e xhamit. Po, plasaritje. Ajo është marrë nga një fotografi tjetër dhe i është vënë kësaj dhe janë vënë ngjyra që të largojnë nga kjo kohë, të japin ndjenjën e vjetërsisë ose të atyre sënduqeve ose të atyre rrobave që rrinë brenda. I shikon në një ekspozit. Ajo që ka libri ose dhe librat e tjerë, të cilën unë them që e kam futur si një lloj risie në botime shqiptare, është një lloj paraqitje grafike e vetë autorit. Vjen nga botimet, kryesisht paktën unë jam ndikuar nga botimet e Oxfordit, pasi pjesa më e madhe e bibliotekës është në anglisht, bibliotekës personale në shtëpi. Dhe përveç se asaj paraqitjes janë përpjekur që faqet e para të jenë si piktura në vetveten. Unë kam në dorë tani një botim i cili përfaqëson një punë shumë të madhe të ndën disa vjeçare. Është një filozof i arteve pamore, Boris Groys, i ardhur për herë të parë në Shqip. Fal për kthimin tënd, politika e instalacionit. Nuk është vetëm Groysi, është dhe për kthimin për skulpturën, për Albertin Slobodkinin. Po, Slobodkinin. Nisun nga çfarë nevojash, Irena? Unë ndoshta i bëra një kuadër të përgjithshëm të këtyre mungesave që kemi në drejtim të mendimit teorik në artet pamore. Po ti si e ke ndjerë? Njëherë të flas për to është shumë e jashtme, është një mbivendosje asaj çfarë kam përjetuar për vite të tëra. Duket sikur është një gjë krejt e zbrazët, nëse unë do t'i përshkruaj ato tani krejt pa jetë. Ajo që kam përjetuar ka qenë ekstreme, themi. Vitet e shkollës në akademikë kanë qenë shkolla jote e dytë. Po, për skulpturë. Daljet e veprave të para ose eksperimentimeve të para të instalacionit, videos, performancës, kanë qenë kaq të forta sa më kanë ngjarë gjithmonë me atë dhomën e errët, momentin që hapet drita. Edhe unë hyra në akademi në atelierin e skulpturës. Viti i parë ka qenë atelieri i përgjithshëm. Mirë po, në momentin që unë i kam përjetuar të gjitha këto ndryshime, nuk kam qenë nga krau i dritës, po kam qenë nga krau i errësirës. Ka qenë një situatë që edhe e kam parë edhe me syze të errëta, po që me e servirur me një joshje të them të bënte edhe që të shkoja atje. Ndërkohë që unë të fluturoja, të bëja eksperimente me instalacionin që mu duk diçka që kishte lidhje me sipërfaqen, rruga ime ka qenë në të kundërtë. Ka qenë një lloj shtegu krejt pakthim në të shkuarën. Do të ishte një rrokullisje drejt shkuarës nëpërmjet leximeve edhe nëpërmjet përvojave personale. Gjithashtu, duke parë me një intensitet shumë të madh të gjitha zhvillimet që ndodhin në, të themi, në fushën e artit, ekspozitat që hapeshin, intervistat që jepeshin, ndikimin e madh të Giancarlo Politit, Edi Mukës, Gzim Qendros, të cilat më kanë bërë që të pyes veten çfarë po bëhet. Çfarë po bëhet me pikturën, me skulpturën, çfarë është instalacioni, ato që na u servirën, të themi, si një risi, çfarë ishin në vetvete. U pa që ishte një ndërthurje e teknologjisë, e poezisë, pikturës, skulpturës, dhe jo sikur ato ishin arte në vetvete, por sikur ishin zvendësim i diçka, mjete brenda një mjeti që manipuloi, dhe mjeti që manipuloi në të vërtetë ishte hapësira. Atë që shpjegon dhe Groysi, një lloj zgjatimi i hapësirës private. Ndërkohë, ndërkohë që ishin këto zhvillime me ndikimet e artistëve MNZ bashkëkohor, un pata tërheqjen time duke menduar se çfarë mund të bëhet me punën time. A mund të bëj një punë unë që tjetë konkuruse në treg? A mund tjetë alternativë? Se e kam përjetu, me thëmë, drejtën instalacionin si, dhe ajo që ka ndodhur, si e vetë me alternativë që ka që në treg. A mund si agresion? Mund, e ka pasur me vetë agresivitetin, sepse gjori si ka dhe formën e vetë agresive. Shikoj këtu disa ilustrime që shoqërojnë botimin e Romeo Çollakut, që këtu janë printuar bardezi në fakt, punuar në teknik mikse, zjarri dhe fusha e ti. Çfarë përgatit ti atje në foljen tënde? Dhe kur do të shohin dritën e ekspozimit gjitha këto? Në fakt është hera e parë që unë guxova të nxjerr diçka publikisht, pasi në atë rrokullisje drejt shkuarës, që mund ta quaj, do të thënë ikje
Një ikje që them që është një element përbërës i çdo artisti të tranzicionit. Unë kam përdorur pjesën e grafikës, pikturës dhe skulpturës. Dhe nga përmasat e mëdhaja që kanë qenë në format anjish, tek këto përmasa në përmasat të vogla fare. Në momentin që kam arritur tek këto, duhet lexoja Emilin e Jean-Jacques Rousseau. Është libri që e kam lënë përgjys, sepse thash, unë pas kam shkruar kontratën sociale të Jean-Jacques Rousseau. Dhe nuk e vazhdova sepse isha arritur si Emilia. Isha arritur në atë kthinën e shtëpisë e që i mati kishte bërë një studio, ndërkohë që vinte nga puna, atje kishte të gjitha llojet e veglave, që kishte një marangoz, një elektricist edhe një njeri që kujdesej për baçën rreth shtëpisë, ka qenë shtëpi private. Edhe ajo ka qenë pjesa që mua më ka rritur dëshirën për të krijuar. Ose ka qenë ajo pjesa që duhet kujdesem për atë zjarrin vatër, edhe them që çuditërisht ka pas jeta ime ka pas një lloj rrjedhe të tillë që unë mbetem një njeri që kujdeset për zjarrin vatër, mos me ufik, as mos tjetë shumë i madhë, të kishtë ngrojë. As mos të të djegë. Irena, mua më vjen mirë që ne në këtë bisedë po zbulojmë se ajo që duket nuk është vetëm ajo që duket, sigurisht. Ajo që duket mbulon shumë gjëra dhe ti na zbulove shumë gjëra të mbuluara. Dhe po ti referohemi sërish Grojësit, një mbules libri ka tendencën të zbuloj më shumë, të provokoj më shumë, apo vërtet të mbuloj këtë fshetësirët? Tendenca e përgjithshme është... E dizajnit është ne jemi një vend në zhvillim dhe duam të joshim. Kurse tendenca që po vjen është një dizajn që të fshe. Bëhet fjalë për një rikthim të shekullit të 19 në arte, gjithë cilën rrethet tona akademike e kanë të vështirë për momentin ta perceptojnë, edhe do të ishte mirë që ta dëgjonin jo mua, po të paktën Grojësin, si një kamban në cilën duhet ta vënë vesh. Irena, unë të falenderoj shumë që na ngroje në këtë të ftohtë. Faleminderit, kënaqësia ishte ime. Faleminderit dhe një vit mbar. Faleminderit edhe juve.